Pse sot mbasë mund të ishte i lirë? A ka mundësi regjia të më nxjerrë te ky ekran i madh nenin 237 kodit penal, kodit procedurës? Po, e ke gati, po, sepse, e ka gati. Të lutem, se kjo është arrijimi të ora e shkrimit dhe këndimit. Dhe nuk ka nevojë fare për interpretim. Urdhoni, lexojeni. Me vendimin e arrestit në shtëpi, gjykata, nuk thot spaku, po thot gjykata, shifeni me vëmendje, urdhëron të pandehurin, jo personin hetim, të pandehurin. Shifeni, është ligj kjo. Është ligji kjo, nuk është jena gjoka. Është ligji, i shkruar. E zezë ambit barë. Pashdoj me tej. Të mos largohet nga shpia, jo të mos i hynë njerëzit në shpi. Wow! Të kërcet tjetër në derë, që ati thush, sa derë nëse s'mle gjukata, që është këpë dalik, më? Shive në ne keni ligj, mos me ishë ligjë, mos e ishë ligjën lutë, ne ishë eftyrë të ditë, vendos një ligjën. Vendos një ligjën këtë vend. Shkrim dhe këndim. Shkrim dhe këndim. Klasa e dytë. Urdhëron, ja ku është. Klasa e dytë fillore. Është e shkruar në ligjë. Mos dëgjoni, as Gencin, as mua, as njeri, lexoni ligjin. Ja që thotë, ta vazhdojmë me te, ma e frojë që kësa jam edhe qorë. Akor? Pra të mos largohet nga banesa, thotë. Të mos largohet nga banesa. Jo të mos i hynë në banesë. Dhe të manja në shembul tjetër analog, po sigur t'ishte në burg dhe ta vizitoj në burg. Qa të i thotaj? Ka shkel masën e arrestit dhe? Wow! A ka logik të as ka logik më? Gjykata e lartë e këti vendi, çmenduri, gjykata Jakobine. Nuk lexon ligjin. Është ulëritse më, bërtas shumë pakun. Për çka ka ligji i shkruar? Dhe për çfarë bëj? Të mos largohet nga banesa, thotë, dhe nga ose nga vendi i caktuar ku banon. Dakord? Dhe kur gjykata cakton të mos vazhdon gjykata, pra cakton dhe mënyrën e ekzekutimit, mënyrën e ekzekutimit, po jo mënyrën se kush hyn e kush del, se si duhet gjë gjykatës. Gjykata nuk ka, nuk ka dalë me gjyt për çifta atje ke gjiri aty venit, ke liçeni. Dakord? Çfarë është kjo histori më? Çfarë këta budalliqe më? Vazhdojmë të manxhirë dhe nenin 229 dhe marova. 229. Se kjo është tani e kupton, të lutem, na nxjerr pak këtë se nuk e lexojmë dot. Që ta lexoj më qartë manjani. Se kjo është një pyetje tjetër. Pse duhet marr masa sigurisë për këtë? Pse e kanë mbyllur shtëpi? Sa herë kanë pyetur ata? Pse e kanë siguruar? Pse e kanë mbyllur shtëpi? Cila është arsyeja? Lexoni ligjin më, mos më lexo mua. Çfarë thot? Çdo masë duhet marrë në raport me rëndësinë e faktit. Në caktimin e masave të sigurimit, gjykata mban parasysh përshtatshmërinë së cilës shkallën e nevojës sigurimit. Pse duhet siguruar Sali Berisha? Mund të na thotë dikush të? Po ishte detyrim paraqitje fillimisht, nuk e respektoi dhe shkoi në një masë tjetër shtrënguese. Pse detyrim paraqitje? E lëm kushtetutën me njëan, e lëm mandatin, e lëm gjitha. Nuk është Sali Berisha, është një qytetar i thjeshtë. Pse duhet marr masa sigurimi kur s'është e nevojshme? Sepse ka disa arsye. Po lema se nuk më thotë dot arsyen. Jo, ja, dhe Shabani, juristë, nuk më thotë dot. Nuk më thotë, lexo ligjin, lexoni ligjin. Shkallën e nevojave të sigurimit. Cila është? Ja ta shpjegojmë kështu. Ligji në fund të ditës është interpretim apo? Po cili është interpretimi? Është shkruar se sa ti bën interpretimin që ka Shabani. Ka 4 muaj tjetër brenda nuk ka shpyt një herë. Ka 4 muaj në shtëpi dhe nuk ka shpyetur një herë për një veprim të vetëm hetimor. Pse duhet marr masa atëherë? Kus pas kanë pas nevojë na e pyet? Ta dëgjoj. Çfarë provë do shkatërronte Sali Berisha që s'ka gjë në dorë sot? E pra, këto janë të argumenta, më na tregoni prallat tani. Apo i duhet Edi Ramës aty po, kjo është argument. Plotësisht dakord. Shabani. Edhe s'flas mos e keni shkuar ligj.